Blerësit në Britaninë e Madhe mund të përballen me mungesë të furnizimeve të çajit në disa dyqane për shkak të ndërprerjeve në rrugët tregtare dhe vonesave. Giganti shitjes me pakic Sainsbury's konfirmoi se kishte probleme që mund të ndikojnë në disponueshmërinë e çajit të zi, megjithse pritet të zgjas vetëm për një periudhë të shkurtër. Edhe drejtuesit e shitjes me pakic thonë se problemet janë të përkohshme dhe theksuan se ndikimi te konsumatorët pritet të jetë minimal. Kuptohet se ndërprerja lidhet me sulmet e Huthit ndaj anijeve në detin e kuq, si dhe me vonesat e ofertës dhe kërkesës me një furnizues çaji në supermarket. Kina, India, Sri Lanka dhe Kenya prodhojnë rreth 3/4 të çajit global. Dërgesat e mallrave nga Azia dhe Afrika Lindore janë përballur me ndërprerje të konsiderueshme gjatë 2 muajve të fundit për shkak të sulmeve të fisëve Huthi në detin e kuq. Dhuna nga rebelët në rajon bëri që shumica e firmave të transportit detar që përdorin rrugën jetike tregtare, e cila shkon drejt kanalit të Suezit, të ridrejtojnë dërgesat rreth kepit të shpresës së mirë në brigjet e Afrikës. Kjo shton afërsisht 10 deri në 14 ditë në kohën e dërgesës, si dhe rit kostot për firmat e transportit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe kanë ndërmarrë sulme të përbashkëta ndaj Huthit me bazë në Jemen gjatë javëve të fundit në një përpjekje për të ndaluar valën e fundit të goditjeve.